Por cilat janë arsyet që e kanë shtyrë Kroacinë që të rikthejë edhe një herë shërbimin e detyrueshëm ushtarak? Ka panik, frikë për konflikt në Ballkan apo diçka tjetër? Për këtë arsye do të bashkëbisedoj me zotin Esad Çollaku, ekspert sigurie, por jo vetëm. Zoti Çollaku, të përshëndes, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Siç e thash, ka pikpyetje, pse duhet rikthyer për një vend shërbimi detyrueshëm ushtarak? Për ju, cilat janë ato? Tham të drejten, kam disa herë që marrë pjesë në televizionet e ndryshëm, po sidomos në televizionin e juaj, ka qenë mos sidomosdoshëm përsëri aktivimi i nenit 122, i cili e bën të detyrueshëm gjithë ata që e kalojnë moshën e adoleshencës dhe duhet të përgjigjen ftesës nga Ministria e Mbrojtjes. Ajo që mu me bën krenar është sepse kam marrë pjesë në disa takime apo tham seminare me disa psikologë dhe njerëz të këtij rrafshit ushtarak dhe është marrë për bazë gjitha ato vërejtje dhe sugjerimet tona. Ne si ushtarak e kemi pa që po thoja që një gjenerat të tërë ka humbur shteti kroat dhe çdo shtet besoj se nuk e kanë të detyrueshëm detyrimin ushtarak, sepse mos përgjegjja e njerëzve e ka pruar që ta shkatrojmë një gjenerat të tërë. E tham të drejten, kur e shohmi sot në gjeneratën e rinisë që jenë në moshën 30 vjeçare apo 35 vjeçare, ata njerëz nuk kanë fare kurfar ndjenje njerëzore, e kanë kuptimin në qasjen familjare, në qasjen atletare dhe në shumë gjëra tjera. Ata nuk e kanë akoma nuk janë të vetëdijsuar apo akoma nuk janë në kokën e tyre, sepse obligimi ushtarak me një farforme dhe të detyron të bëhesh një çik më ndryshe në krahasim me ata që nuk e vejojnë ushtrinë. Qartë, zoti Çollaku, patjetër që ushtria të pjekë, të bën burr, po përtej kësaj, a ka ndonjë alarm Kroacia? Po pikërisht kjo do të them. Ajo që është shumë vërejtur kohën e fundit, faktikisht është vërejtur që të rinjit fare nuk ka ndjenje përgjegjësie dhe ndjenje kombëtare për shtetin e vet. Dhe faktikisht e kanë zbehur duke pasur për çdo ditë mjetet të cilët i ofron sot shoqëria dhe interneti, ata kanë krijuar shoqëri fiktive në rrjetet sociale dhe natyrisht janë ndalur nga i pekti përgjithësisë. Dhe andaj kur e shohmi se çfarë është duke bërë rreth për neve, sidomos armatimi i Serbisë dhe ndikimi i Rusisë brenda Ballkanit, kur e shohmi se shumë pak të rinj ka ata që i përgjigjen ftesës për të qenë ushtar profesionist të një ushtrie, andaj shteti ka pa përballë, ka marrë disa elemente, po ato kanë qenë 8 elemente. Për një nga elementet kryesore ka qenë sepse çdo vit është numri duke rënë, duke shkuar në pension ish ushtaraket edhe mos përgjegjja edhe ftesa për të inkuadruar në ushtrit profesionale, të cilët gjitha kushtet e një familjarit i përmbushën, atëherë është bërë domosdoshme që edhe të detyroj çdo të rinj që të hyjnë brenda dhe të bëjë para përgatitje, eventualisht që nesër të jetë edhe përgatitur edhe për luftë gjeneratet e reja të cilët do të jenë në Kroaci tani.